Dëgjues të klubit të mëngjesit, mirë se vini në Sharadio. Loja që vendos djemtë kundra vajzave. Në kërkim të një fjale të vetme. Gati Mos e vi fjalën. Gati? Gati. Gati, gati. Okej. Tani doni që të gjeni fjalën tonë apo doni juve t'ju gjejmë ne Po fjalën? gjejmë fillimisht ne fjalën Pra ju tonë. doni Okej, fillon. po, Okej, po. dakor. Atëherë miq, nëse e gjeni para Jerit dhe Oltës fjalën në fjalë, keni për të fituar Olta çfarë? Ta shoh çfarë fjalë është. Ta shoh çfarë fjalë është. E kam batallje. Një Do dhuratë. të jap një dhuratë nga Neo Glory. nga Neo Glory, që do të thotë bizhu me Fantastike. me Gur Swarovski. kristal Swarovski, po. Bizhu Swarovski nga miqtë tanë tek Neo Glory për ata që vinë të parët me përgjigjen e saktë. Atëherë goca jepini. Është send? Jo, Jo send. Është dukuri? jo, Olta. Jo. Është karakteristik njerëzore? Dhe jo vetëm. E kemi ne këtu? E E kemi. kemi të gjithë, Olta. Është diçka që ti mund ta Që ndjesh që zoti. apo mund ta shohësh dhe me sy të lirë? Në fakt me sy të lirë nuk mund Me shihet. sy të Jeri. lirë nuk shihet, Po, edhe për ta mund ndjerë- mund ta ndjesh, mund Jo, ta ndjesh. teknikisht Kur mund ta jep ndjesh. ndonjëherë kështu, mund ta ndjesh. Po pra, mund, Po, mund ta ndjesh. Por jo gjithmonë. Gjë e mirë apo e keqe? Sa kemi Në këtu në vet- një sekondë, tash, sa veta jemi? 2 5, 2 4 6 7 8 veta. 10. 10 veta. 10 cop, Po 10 cop. 10 cop. U, 10 cop. 10 veta. Kemi 10 cop këtu. Ne jemi staff, jo. Atëre, kujdes. 10 të tilla ndodhen këtu Jeri. Ndodhen aktualisht apo kur ndodh diçka tjetër ndodhen? Aktualisht Jeri, aktualisht ndodhen këtu. Aktualisht. 4 ndodhen këtej xhamit, Katër dhe andej. 6 ndodhen andej Që nga xhamit. pjesë përbërëse të trupit njeriu. Pjesë përbërëse dhe jo vetëm. Është diçka që shpeshherë ne themi na flet një zë i brendshëm? A Jo, është Jeri. ky një zë i brendshëm? Jo. Jo? Ja. Po foli Teknikisht, ky jo vaj se hall. praktikisht, jo Jo, se jo, ndodh jo, realisht. Teknikisht edhe teknikisht po të foli ky zë i brendshëm, Jeri ke shkalluar. Vërtet. Teknikisht ke marrë Po. fund. Do të thënë Blendi Je- secili nga ne ka dy cop? Po Secili nga Jeri ne e ka kështu i bie. fjalën për Nëse 2 herë 5 bën 10. po. Ndërgjegjem, po, unë Po isha njeriu fjalën për po ndërgjegjem. njeriu s'mund të ketë dy ndërgjegje, Jo, Jeri, sepse një quhet ndërgjegje A, ka Praktikisht njëri prej nesh ka nga dy të tilla. Nga dy të tilla Jeri. Jeri mos i Po, klarifikoj. mirë. Secili nga ne ka dy të tilla. Jeri po fliste për personalitet të shumëfisht, Po, por pra, jo. mora vesh, Nuk Jeri, është nuk asaj, je jo. ti Jeri. Çfarë ishte kjo? Nuk je ti përgjigjja e saj. Faleminderit Okej. Blendi. As ti me sa duket. Unë Jo. kam shumë gjëra nga dy. Olta, Ti ke me thënë shumë drejtën- gjëra nga dy. Më fal, unë zoja ta thoja, po as ti s'je. Kur Tani ti nis me radhë. Se kur kun sot. A mund ti nis me radhë Me ato gjërat që gjërat ti që ke kam nga nga dy. dy? Mund t'i nisësh një sekondë tash, po mund të pyesësh për funksionet e secilës pa thënë fjalët kështu me radhë. Se ti lëm dëgjuesit të gjejnë fjalët e sakta. Atëherë, secili nga ne ka nga dy. Truri ka thënë dikush, po nuk e Jo, di pse jo, nuk nuk kemi nga dy tru. Po kemi Po një mirë. të madhe, një të vogël, s'kemi Po, je, thënë. po ndonjë- një Olta, është ai më ti tash. Shiko, po ti bish kokës tënde, e shikon, Ja, një ja. është. Harron që i bie të vetes. Kemi katër të tilla këtu, kemi katër të tilla. Në klubin e mëngjesit jemi 5 veta, Olta s'ka. Olta kujdes, Tani ju thanë që kjo nuk është e dukshme me sy të lirë. nuk duket me sy të lirë. Se është i punë brekësh, si fillon kështu. Ua. Kujdes. Kujdes. Por është brenda, kujdes. Ua. Ka lidhje me ndonjë Olta, shqisë sepse nuk do të njerëzore kishim- kjo? Nuk do të kishim 10, Olta, do të kishim 6. Ti dhe Jeri nuk po keni edhe ti dhe Jeri. Kështu që kujdes. Po ti dhe Altini keni se jam shumë kemi, kurioze. kemi, më kemi, Po, më kemi, patjetër, të gjithë më Jeri. kemi. Do thotë që s'varet nga seksi, nuk ka të bëjë. Ha mirë. Ka lidhje me ndonjë shqisë njerëzore kjo? Jo. Ka lidhje me shisat, nuk është. Nuk ka lidhje Është me e shqisat. brendshme. E E brendshme. brendshme, po ne kemi dy orë që themi është e E brendshme Olta. brendshme. Është informacioni është i brendshëm. Është janë Fillon fil- me V. E ka gjetë më duket. Filtrat. U, Pianecët kanë po. probleme me këto. Me këto. po. Dhe fillon me V. Zakonisht kur Filtra. jemi në makinë dhe Thasha? kalojmë në Ah, okay. gropa, thonë ai bëre cop, Po. Po, cop cop. Gishtat. Mund të kenë gur. mund të kenë Mund të kenë gur. Kthehemi pas pak në klubin e mëngjesit për çfarë bëhet fjalë miq dashur, është fjala që mezi e gjetën Jeri dhe Olta. Ama e gjetëm.